Përshëndetje të dashur nxënës. Në kuadër të fushës kurrikulare gjuhët dhe komunikimi, gjuha shqipe 9, njësia mësimore që të të trajtojmë sot është përdorimi i vetorëve me trajt të shkurtër. Pra vazhdojmë me një cikël ligjëratash në kuadër të asaj që quhet kulturë gjuhë apo këshilla praktike gjuhësore, për të zotruar më mirë normën ndërshkrimore të shqipes, përkatësisht për të zotruar format e ndryshme shkrimore, duke respektuar rregullat normative të shqipe standarde. Çështje specifike e veçantë është pra përdorimi i vetorëve me trajt të shkurtër. Rezultatet e pritura nga kjo njësi, nxënësit mësojnë përdorimin e drejtë të trajtave të shkurtra për emrat vetor. Cilat janë karakteristikat e vetorëve me trajt të shkurtër? Përsëriti një emër apo emër në rastin kallëzore, dhanore e kallëzore, përshtaten në vetë dhe në numër me trajtën e plotë, ndodhen gjithë një parafoljes me përjashtim kur kemi një urdhërore pohore. Për shembull, të gjithë më kanë ndihmuar, dua të ndihmoj, u përket atyre të vendosin për këtë gjë, i takova miqt në katër shembujt e parë, pra sikundër po e shihni, vetorët me trajtë të shkurtër gjithmonë janë në pozicion parafoljes. Më kanë ndihmuar, pra më është vetori me trajtë të shkurtër, e cili përsërit një trajtë të plotë që në rastin konkret nuk është i shprehur. Do të mund të thuj, të gjithë më kanë ndihmuar mua. Dua të ndihmoj ty, trajta e plot, nuk është e shprehur vetëm trajta e shkurtër. Nga ju të dashur nxënës kërkoj që të keni kujdes kur përdorim vetorët me trajtë të shkurtër të vetes së dytë në njëz, të mos i ngatrojmë me pjesëzat formante të lidhores. Pra, në rastin konkret dua të ndihmoj nuk është folja në lidhore. Këtu kemi të bëjmë me foljen dëftore ndihmoj, ndërsa fjalëzat të, për para, fjalëza pa theks, pra është një vetor me trajtë të shkurtër në pozicionin e zakonshëm para foljeve. Njësoj, edhe në shembujt në vijim, u përket atyre të vendosin për këtë gjë, pra trajta shkurtër para foljes përket, e përsëri trajtën e plot atyre. I takova mist, i vetori me trajtë të shkurtër i vetës tretë, në shumës përsërit emrin në kallëzore mist. Përjashtim, si kundër thamë në fillim, bëjnë pjesë në ato raste kur kemi të bëjmë me një urdhërore pohore, pra hape derën, vetori me trajtë të shkurtër në këtë rast nuk është pozicionin e zakonshëm para foljes, por i prapavihet foljes, i prapangjitet, pra kjo është vetori me trajtë të shkurtër, pra vetëm kur kemi urdhërore pohore, por për ta vërtetuar, kur kemi dyshime se kjo është një trajtë të shkurtër për emrin vetor, ne mund ta përdorim një urdhërore mohore. Dhe vetori me trajtë të shkurtër, del në pozicionin e zakonshëm, si kundër po e shihni, mos e hap derën, pra e që këtu është e prapangjitur, dhe kur përdorim urdhërorën mohore, del për para foljes, po që është pozicionin zakonshëm i tyre. Në urdhërore pohore, po ashtu, vetori me trajtë të shkurtër mund të jetë edhe në trup të foljes. Shembulli në vijim, ndihmomeni ju lutëm. Edhe këtu mund ta përdorim urdhërorën mohore për të vërtetuar, pra për të vënë në dukje se kjo M në trup të foljes, pra është vetori me trajtë të shkurtër. Mos më ndihmo. M këtu del në pozicionin e zakonshëm para foljes. Të dashur nxënës, në gjuhën e shkruar kemi vërejtur se hasim shumë përdorimet gabuara të vetorëve me trajtë të shkurtër, në gjuhën, në esej, në shkresa zyrtare, në letra, përgjithsisht në ajo që quhet gjuha e administratës së shkruar, pastaj në gazeta, revista, portale, kështu me radhë. Ne po i specifikojmë disa raste ku kemi gabimet përdorimit të vetorëve me trajtë të shkurtër, që janë jo të rralla. Gabimet në vetë, atyre ju a thash të vërtetën. Vetori me trajtë të shkurtër, pra është jua, para foljes thash, që e përsëri trajtën e plot atyre. Ku qëndron gabimi këtu? Gabimi qëndron në vetë. Trajta e plot atyre është në vetën e tretë shumës, ndërsa jua është në vetën e dytë. Si kundër tha më herët, vetori me trajtë të shkurtur duhet të jetë njëtë në vetë me vetorin me trajtë të plot. Pra, duhet të jetë atyre u a thashtë të vërtetën dhe në këtë mënyrë arrijet përshtatja në vetë midis trajtës e shkurt dhe trajtës e plot. Me fjalë të rënda ju drejtua mikut. Pra vetori me trajtë shkurtër ju, përsërit emrin mikut përkatësisht ati.
Edhe këtu kemi gabim në vetë, si kundër pra e thamë në fillim, kë yli këtu për para. Fjalisht regon se ndërtimi është jo gramatikor. Do duhet e ishte, me fjalë të rënda, ju drejtua mikut. Gabimet në numër, në shembujt në vijim, i për këtë shkrimtarëve të vendosin për këtë gjë. Këtu nuk kemi gabim në vetë. Edhe vetori me trajtë të shkurtër i, edhe vetori me trajtë të plotë shkrimtarëve, që përseritet pra, janë në të njëjtën vetë, por gabimi është në numër. Shkrimtarëve mund të avancohet me atyre, i përket atyre që do duhet të ishte pra u përket shkrimtarëve, përkatësisht u përket atyre, të vendosin për këtë gjë. Ti drejtohemi lajmëm ndërkombëtar, do të thoshte moderatori i RTK-s. Të duhet të themi, tu drejtohemi lajmëm ndërkombëtare që të bëhet përshtatja e vetorit me trajtë të shkurtër u me trajtën e plot lajmeve përkatësisht atyre. Dhe ty shtëpije, kërkojmë nga ju të dashur nxënës që të korrigjoni përdorimin e trajtave të shkurta në këtë pjesë teksti. Gjyshi ju rëfente pralla nipërve, u a themi juve trajtë të vërtetën, ti drejtohemi miqve për ndim. Pra kemi tri sot situata të vetorëve me trajtë të shkurtër para ufoljeve, rëfente, them, drejtohemi. Detyrë juaja është që të rishkruani këto fjali duke i korrigjuar përdorimin e vetorëve sipas normave drejshkrimore të Shqipës. Ju faleminderit, ju uroj dëgjim të këndshëm dhe suksese në njësinë e radhës. We'll be right back.